Gazetari vehbi kajtazi themeluesi i portalit Insideri denoncojnë polici kërsnimin që tha se u bën nga kryeministri Isa Mustafa pas publikimit të lajmit se vllai i kryeministrit ka kërkuar azil në Francë e Gjermani. Më herët kam qenë në policinë e Kosovës, kam hapur rastin për kanosje, me rastin po merret drejtoria kundër krimeve të rënda në policinë e Kosovës për shkak të ndjeshmërisë së rastit dhe profilit të lartë që ka të bëjë këtu me kryeministrin Mustafa. Ata më kanë këshillu që mos flas për ngjarjen për shkak se mund ndikojnë hetim. Megjithatë unë s'po them kurrë më shumë se sa ajo që ka ndodhur, që kam thënë dje dhe që kam thënë policisë sa. Kryeministri Isa Mustafa ndërkaq mohoi të ketë kërcënuar gazetarin Vehbi Kajtazi, tha se dëshiron raporte të mira me mediat. Kam qenë pak kënaqur me atë që ka ndodhur, por natyrisht se nuk jam unë ai i cili mund të rregulloj çështjet e individëve, çështjet e smundjeve. Do të mundohem që të rregulloj përmes përmirësimit të sistemit të shëndetësisë, përmes rritjes së punësimit dhe investimeve në Kosovë, dhe në asnjë rast as ju kam kërcënuar askuj dhe as do t'i kërcënohem, sepse unë dëshiroj që të kemi raporte shumë të mira me mediat, me gazetarët, të përkrahim fjalën e lirë dhe të përkrahim punën e juaj. Por reagoi gazetari Kajtazi, publikoi thirrjen që kryeministri i bëri të dielën pas ditë. Në anën tjetër, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës ka thirrur për nesër protest kundër kërcënimit të kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa, që i bëri gazetarit Vehbi Kajtazi. Sot në orën 18:00 presim të takohem urgjent me bordin e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, ku do të vendosim për hapat e mëtej. Në përgjithësi kemi një kërkesë prej anëtarëve, por edhe jemi pajtim që të organizojmë një protest gjatë ditës së nesër. Policia e Kosovës nuk deshi të flasë rreth kësaj çështje. Zyrtarë të policisë thanë se rasti është duke u hetuar. Raporti i gazetarit Vehbi Kajtazi që vllau i kryeministrit Mustafa kërkoi gjatë vitit të kaluar azil në Francë e Gjermani, zuri vend edhe në media të shumta botërore.